Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë, prej ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Për shëndetit, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhammedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit. Të nderuar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit ton, sonte kam zgjedhur që në emisionin ton të përbashkët të ndajmë së bashku pyetjet të cilat na kanë arritur gjatë kësaj kohe. Përderisa kemi kalu një periudhë jo të shkurtër duke i trajtuar problemet bashkëshortore ose familjare. Dhe jam munduar që t'i përzgjidhë disa pyetje të cilat ndërlidhen me këtë tematikë dhe na kanë arritur gjatë kësaj kohe, që t'i ndajmë së bashku dhe të përfitojmë prej përgjigjeve që do t'i dëgjojmë. Andaj pa humbur shumë kohë, fillojmë me pyetjen e parë ku thotë: jam një djalë që fali namaz. Jam në kontakt me një vajzë, kur ajo i ka treguar familjes së saj, ata me këmbgulje i kanë thënë se kjo martesë nuk do të ndodhë kurrë, për arsye se unë jam praktikues i fesë. Çka më këshillon? Problemi kësaj natyre do të kishim dëshiruar që të mos e dëgjojmë më. Do thotë sot prindërit, ku ka humbur pushteti i tyre ndaj fëmijëve në shumë punë të liga. So prindër ankohen se nuk po munden me i ndal fëmijët e tyre prej disa veprave të shumtura të liga, ndërsa në anën tjetër, ja se si ndikon shejtani, po ndoshta edhe egoja e tyre, që ta pengojnë fëmijën e tyre në një vendim shumë të rëndësishëm, vendim jetësor dhe jetik për të. E aq më tepër kur këta dy persona, të bëthon edhe djali dhe vajza, mendojnë që janë të përshtatshëm për njëri tjetrin, e pranojnë njëri tjetrin dhe mendojnë se do të kalojnë jetën mirë njëri me tjetrin. Në anën tjetër, para se me përmend problemin që e shkaktojnë prindër këtu, kisha pas dëshirë që me ja u thonë dy fjalë këtyre trive. Fillimisht, kontaktet mes një vajze dhe një djali të huaj, që nuk janë fare fes, ose të afër si pas shëriatit, nuk lejohet të mbohen. Andaj, në forma e këti kontakti nuk është lejuar fetaresht. Po, qëfar lejohet? Lejohet dhe më thonë që me e kërku një vajzë, ose kur e njef një vajzë, ja dërgën dikon, ose e pyt vajzën direkt, ose e dërgën të baba i saj, dhe pastaj merë përgjigje se a me vazhdu në procedura tjera, apo mësë me vazhdu. Sepse shumë probleme, po ndodhin pastaj, shumë thyrje familjare, shumë thyrje shpirtërore tek të rinjet, të cilët po hynë në kontakte dhe biseda të tilla, pa e pas parasysh qëndrimin e familjeve, prindërve në këtë rast, dhe pasi që po kalojnë në një kohë ose një fazë në bisedime, në kontakt, po del që familja po i pengon, pastaj këtu po dalin probleme të shumta, shtoja kësaj që një gjë e tillë shëriatikisht është ndaluar në kontakt i tillë. Domethënë shëriatikisht djali të cilit i pëlqen një vajzë ose familjes së djalit të cilës i pëlqen një vajzë për djalin e tyre dhe edhe djali është dakord, i dërgojnë fjalë, i çojnë lajm familjes së vajzës se jemi të interesuar, edhe nëse edhe ata janë të interesuar, pastaj hyn në procedura. Në anën tjetër, pse me i pengu fetaria, është ona tjetër e prindër, pse me i pengu fetaria e djalit për vajzën e tyre? Ose pse me i pengu fetaria në esencë, kur dihet se njeriu fetar, ai i cili është i nënshtruar ndaj Allahut, dhe është respektuos dhe mirënjohës ndaj Allahut të lartësuar, ky pritet me qenë i tillë edhe me njerëzit. Pritet me qenë i tillë me gruën e tij, me fëmijët e tij, me familjen e vet, me familjen e gruas. Do thotë nuk pritet diçka e keqe. Kështu që nuk duhet prindërit të këmbgulin në këtë në këtë pikë dhe ta pengojnë vajzën e tyre, përderisa është dëshira e vajzës. Dhe në këtë rast vajza po i pyet prindërit, se plot vajza të tjera ka që bëjnë zgjedhje të djemve të cilat janë shumë më të këqija ose më të liga, pa i pyet prindërit fare, ndërsa kjo po i pyet. Përderisa po të pyet vajza, kjo tregon që vajza vazhdon të respektoj dhe nuk ka humbur respekti për ty tek vajza, as për nonën, as për babën. Andaj respektoja edhe ti ndjenjen dhe respektoja këtë respekt që e ka për tyje. Nëse është djali
i cili më të vërtet nuk, nuk është i përshtatshëm, edhe e shini që nuk është i përshtatshëm, ju përshkak se e praktikon fejnë, mi po përshkakton me tjera, atëherë mundohë me bindë vojzën, se nuk është kjo për ty. Mi po përderi sa tek djali nuk ka vrejtje, edhe vojza e shef si të përshtatshëm, dhe të dejnë për me vazhdu jetën. Edhe mendojnë se kanë me pos jetën rahat. Qka po duhet ty ma tepër si prind i vojzës? Qa po duhet ma tepër sa me pos vojzën rahat? Tek vojzë është për qëllim. Ska diçka më të mirë për prindin dhe më të kënaqshme se sa me pa vojzën që është mirë me, me burrin e saj, me, me familjen që do të ndërtoj, me fëmijët pastaj. E shu që ajo është rahat, ajo është mirë. Dohon kjo është jeta e saj, është ardhmja e saj. Pastaj nuk është që ju pengon diçka. Nuk është që ju, ju nëzjerë ndonje, ndonje emën të keqë ose ndonje namë të keqë. Por këmë të razit dhe thotë, ajo pojnë, pojnë, po donë me morë edhe miratimin e ju, edhe bekimin e ju, edhe përqimin e ju. E përderi sa vojza është e kënoqë edhe, edhe nuk pritit me posë ndonje problem në të ardhmen edhe me zhvillu jetën mi e këta 2-3, atë pëse me e pengu? Pëse me e pengu pikrisht të feja? E kështu që, une i kisha thonë këti djalit, në këtë rast këto, që mu mundu me i bindë prindërit e vojzës. Mu mundu me i bindë prindërit e vojzës, qoftë duke u fol vetaj, qoftë duke u adërgu dikon, qoftë edhe vojza, të vonë këtë rast, duke u fol prindërit e tyre, se feja për kundraze vetëm qka e zbukuran dhe vetëm qka e bon më të mirë një martesë dhe një jetë bashkëtore. Dhe nëse bindën prindërit, atëherë e vazhdo. Nëse zbindën prindit, unë nuk isha thonë që me, e, me vazhdu lidin asëse, mirë, dhe kontaktin asëse, mirë po nuk isha thonë që me i bo presion më tepër, sepse e, vojza duhet, nuk duhet me arru që prindrit prap janë prindrë. Burri e ka vendin e vetë, rullin e vetë, mirë po prindrit pap mbretet prindrë, dhe letë banë sabër, letë allogarit këto një sprovë, le të bëndo që Allahu mi uzu fillimisht prindrit e saj, pastaj edhe mi dërgu një kismet tjetër të hajt mirë, po nëse punohet seriozisht, edhe nëse më të vërtet djali nuk ka, nuk ka ndonjë problem, ndonjë të met tjetër në sjellje, në, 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 në moral, në fjalë, në punë, nuk ka hije të keqe, atëherë besoj që kanë më u bind prindrit letë. Sidomos kur ta shohin konguljen e vajzës së tyre dhe kur ta shohin që vajza po e parashet se jeta në këtë formë, këtë djallë, ka me qenë ashtu qysh ajo donë, ka me qenë mirë, ka me qenë me, pa probleme e ngjashme. Domthonë, kjo është sa i përket pyetjes që e lexuam më herët, domthonë si këshillë e përgjithshme. Pastaj kalojmë te pyetja e dytë. Gjithashtu një djallë thotë, jam i udhëzuar, falem elhamdulillah, dhe jam në kontakt me një vajzë. Domthonë, problemi i kontakteve të tilla, kjo po i shkakton pastaj shumë rëmuja. Mirë po ja që po ndodhin fatkeqësisht. Jam në kontakt me një vajzë edhe ajo falet. Prindrit e mi, kur e kanë kuptuar se vajza është me mbulesë, janë kundër fejesës dhe martesës sonë. Çka më këshillon të veproj? Do të thonë pothuajse problemi i njëjtë, vetëm se tash te prindrit e djalit. Do të thonë prindrit e djalit tash kanë këmbgul. Sa e sa djem tjerë nuk i pyesin baballarët e tyre, nonat e tyre, për punët të cilat janë dëzeza, për punët të cilat i shkaktojnë të lash, i shkaktojnë kokëqarja atyre, i shkaktojnë prindeve nuk i pysi. Mirë, këtu po e pyta shprindin edhe prindi këtu ka këmbgul. Pse? Vetëm se vajza është në mbulesë. Mirë, qa ka pëse është vajza në mbulesë? Qëfar marre, ose qëfar pomje, ose qëfar nomi të keqë, ka më jauqitaj ajo nëse e merë një për nuse. Por kundrazi, një vajzë me mbulesë, e cila është e përkushtuar ndaj Allahut, dhe i përmbohet rregullave të Allahut të lartësuar. Kjo vajzë është edukuar në një stil të tillë që i përmbohet rregullave. Është me parime, është parimore. E kështu që e njëjta ka me qenë me parime edhe me rregulla, ka i përmbohet rregullat e parimeve edhe kur vjen te shtëpia. Ajo që është mësuar me respektu Allahun, me qenë në nivel të korrektësisë dhe sjelljes së mirë me Allahun e lartësuar. Ajo ka me qenë në nivel edhe me njerëzit. Shtoja kësaj që djali është dakord me vojzën. Do ata e shohin njëri tjetrin që janë të përshtatshëm për njëri tjetrin. E përderisa janë të përshtatshëm dhe përderisa vojza nuk ka ndonjë bahane tjetër, nuk ka ndonjë me tjetër, po e tham kushtimisht pse e ka mbulesën. Do të thonë anon shoqërinë tonë
me ekzistu bindja se është e metë mbulesa, për deri sa mbulesa është vlerë. Mbulesa është vlerë. Sepse është parim. Do thonë, këtë regonë se vojzda po jetën me parime, po jesë me parime. Pa varsisht se lidhja dhe kontakti që e përmendëm edhe në pyetjen e parë, më thonë, këtë formë nuk është në regullë. Do thonë, një djalë me mojtë kontakt, me kontaktu, me full, me një vojzë, të huqë që s'kan lidhje dë gjakot, ose s'kan lidhje bashkëtore, nuk lejohet kjo. Mirë po djalin këtë rast duhet me i bindë prindrit. Duhet ju flasë prindrëve shumë. Po para prakesh duhet ju flasë me vejpra. Duhet ju flasë këtë djalë se unë që jam i ullëzumë, unë që bëjnë namazë dhe që falem, unë jam që kjo që di më usilë, ka që mi me juve, ka që shumë ju respektoj, ka që shumë i drej, jo marë mendimin e juve, nuk kam dëshirë dhe vendosi, për gjënë më të shtrejt në jetën time, këtë kajbote që është jeta bashkëtore, bashkëtja ime, nuk du me vendosë për ta, pa e marë dhe mendimin e ju, dhe pa thënë, ku shumë ka bo kështu? Namazi, udhëzimi, që jam i udhëzum dhe i nështrum dhe Allah, ka bo kështu. Andaj edhe nusja e ardhme në shtëpi, më honë edhe gruja e djalit juj, kam i qenë kështu. Të më kam i qenë kështu që kam ju bo krenar. Kam ju bo krenar, sepse kam i dit kufit e moralit, sjelljes, etikës, respektimit, që kam ju bo prindërve njerëzve në përgjësi. E kështu që kjo djalë duhet t'i flasë prindërve edhe t'i bindë prindrit. Nëse zbindën prindrit, ose spajtohet në heq, atëherë unë kisha thonë që një po dëqysh me ja u marë prindërve. Që në fund me i thonë prindë ati qka vendos t'i qka dush për jetën tunë, nuk është pëlqimi ju, po t'i vendos qka do, e për deri sa prindrit nuk kanë do një arsye tjetër, po sepse vojza është fetare, atëherë këtu nuk është pa tjetër edhe bashkë me ja u nxjerë miratimin e prindërve prej zemës. Le ta thonë një po me gojë, që sa me mësë me i prish raportit me ta, edhe pastaj, pas martesës, dhe më thonë, këtu fillon beteja e juj. Edhe ti si djalë, po edhe për vajzën, që do t'jetë gruja e arshme e juj, që me sjellje, me moral, me respekt, me i tregu se prindërve se më të vërtet kjo ka qenë vajza e duhur për djalin e juj. Dhe ata pastaj vetë me thonë që na kemi gabu, që kemi qenë këmgullës, që mos moralizu ke martesë për ndryshe, më thonë, s'ka kur farë behaune, s'ka kur farë të mejtë të kjo nuse, dhe shumë do të kishim humbur si kurse mos e merë të djali jënë këtë nuse. Këtë formë, dhe më thonë, duhet t'i bindim njerëzit sot me vejpra, duhet t'i bindim njerëzit me sjellje. Dhe më thonë, këtë i flasim na për vlerat e islamit dikujt, kur ato vlera nuk u atregojmë në praktikën tonë, në fjallet tonë, në sjellën tonë, moralin tonë. E dhe më thonë, këtu fillon pastaj beteja e juaj që me i bindë prindrit se ajo ka qenë vajza, nusja e duhur për djalin e juaj. Mirë. Kalëm të pytja tjetër, thot gjatë fejesës, a lejohet që vajzat të kërkoj për idealit, të vazhdoj punën, pasi që ajo është e punësuar dhe a ka të drejt pas martesës burit të ndalë për punës. Thonë sot dhjetë, shëqëria ju, që shumica e femërëve punojnë. Edhe tash kur dalin me folën fejesë, vajzat është interesume që edhe pas martesës me vazhdo punën. Mirë, këto janë kushtet në martesë, në fejesë dhe më thonë, që nuk prish punë, absolutisht, që djali ose vajza me i parashtru disa kushte. Dhe më si cëli që është e parashep jetën e ti. Në momentin kër i pranën pala tjetër kushtet, ato bëhën të fuqeshme. Edhe duhet me i respektu edhe duhet me ju përmbajt kushteve. Sepse për Pejgamberi alayhi salatu wasalam, thot kushtet që më së tepër me i meritojnë të përmbushin e në kushtet që gratë u aqesim në fejes. Kër të bani fejes, të më në gratë i kanë kushtet vitë. E tash, kjo është një kusht, mirë po këto kushtet në fejes, qoftë prej djalit, qoftë prej vajzës, e kanë një kusht tjetër. Ajo është që mos merron ndeshme me udhëzimet e shariat, mos merron ndeshme me mësimet e shariatit. Përderisa nuk bie ndesh, domthonë sicili i vendos kushtet e veta. Për shembull, prej kushteve që ndodh me i vendos vajza, thot, ose familja vajzës, thot, ne jemi dakord mirë po që vajza mos më udhëton gurbet, domthonë mos më shkon gurbet me to, më jetu këtu te na. A nëse e pranën burri këtë kush, mos lejohet me thy, do të me përbush. Edhe vajza e cila është e punësume, edhe është bën punë të ndershme, punë të njëtoze, nuk është punë që bjen ndeshme pësimet e islamit, edhe vendos kusht kja vajza që pas martesës unë du me vazhdo punën. E drejtë e burrit është me refuzu, e djalit këtë ras, halos është burr, të mos është bashkëshërt e kam fjallën, e drejtë e ti është me refuzu, po e drejtë e ti është gjithashtu me pranu. Nëse e pranan, mos ka pastaj me i ra pishmojtë dhe me thonë që vëllone, po e tërheki fjallën tema dhe du të munar pishmojtë, ja,
Përderisa e ke pranuar në fillim, më të mirë. Në fillim kur ta pranosh një kusht, atëherë duhet me jetu me ta gjatë gjithë jetës, vetëm nëse ndërkohë bien dakord të dytë. Edhe gruaja dhe burri se po e lën punën. Gruaja po lodhet shumë, kanë filluar fëmia të shtëpia, domethënë murrit, kanë nevojë për kujdesje, nëna do më shëndrua me fëmijët, don me lën punën vet, pastaj s'është problem. Amo nëse s'don gruaja me lën punën, ndërsa në fejes e ka vendosë kusht që unë du me vazhdu punën edhe mas martesis, atër burri nuk ka të drejt me e ndalë prej punës. Sepse, kështu, do më honë muslimanët, na ka eduku islami, na ka eduku feja që mu ju përmbajt kushteve. Për deri sa ato kushte nuk bije ndesh me mësimet e fejës të. E ledzojmë edhe një pyetje tjetër, thot, nëse vajza me të cilën dëshiron të fejohësh, ta vendosë kusht që nuk do të falë namazin, apo nuk do të mbëlohet. A me lejohet martesa me të, nëse po, çka duhet të veproj, si duhet të veproj. Të më thonë, jemi duke folë rrëth kushteve në fejes, qoftë prej djalit, qoftë prej vajzës. E tash nëse një vajzë, e cila e njën vetën që është muslimane, mirë po s'falet, ose falet po është e pambulluar. Edhe gjatë fejesës, thotë prej kushteve të mija është që unë s'fali korë dhe nuk do më mështimu falë korë. Ose thot unë e korë se vëndaj mbulesën. A e pranën që të kusht, që të është problemi. Sepse pranimi i këti kushti nuk lejohet. Mirë, ajo le ta mbon kushtin e vet. Gabim me kod detenata, jo po dihet. Mirë, po le ta mbon kushtin e vet, ama burri s'do të më prano. Sepse ky kusht bie ndesh me shtyllat e fesë, me mësimet e fesë. Ani me zor nuk e kemi njetë kërkën me shtim u fol. As nuk duhet me detyru, as na duhet me detyru dikan me u fol ose me u mbulu. Mirë, po me vendos kusht se unë s'fol na kormo ose s'mbulu na kormo. Ja, domethën kjo është gjuna në vete, gjuna që nuk falet, edhe gjuna që nuk mbulohet, ndërsa gjuna shtes ose gjuna në vete është kur thot se unë e du këtë kusht në martesë. E kështu që burri nuk duhet me i pranu këtë kushte. Domethën i thot asaj që nuk ka detyrim për namaz, as nuk ka detyrim për mbulesë, mirë po ndërkohë na kemi me diskutu, na kemi me fol. Edhe muslimanët duhet mu fal, muslimanët duhet mu mbulu, e kështu që kur ti vjen radha mbulosh ti, mirë po më thon që prej tash unë s'mbulu na kor, ose nuk fal na kor, me çtë kush nëse prano u martuja, s'do të prano. Nuk do me pranu, se ky kusht është bie ndesh me mësimet e fesë. Ky kusht para se gjithash i bën dëm kësaj vajze. Fan çysh do me vë jetën kjo bashkëtorë, do me pas bereqet në jetë, do me pas jetë lumtur, në anën tjetër i ka vendosur bllok urdrit kryesor të Allahut, që është namazi. Unë blok e ka bërë, unë s'fal në kërë. Qysh? Prej nga lumë të rinë pas taj, bashkërtore, prej nga me që jetën mirë. Ose nuk mbuluna, ose ndë një kusht tjetër që bije ndesh me fejnë. E këto kushte nuk pranuan. Mi po këto kushte diskutohen. Deri sa, nëse bindet vajza që me heqë dorë për tyne, thot, ani pra, unë nuk po thamë që nuk fal në kërë, po kryesorja, kur të binda vetë. Mirë, okri, kur të bindesh, vetë bindesh. Pastaj burri e shfrytëzon rastin duke i fol me fjalë të mira, duke i këshillu me këshilla të mira, duke diskutu, e shfrytëzon rastin që me e bind gruan më fal, ose më mbulu, ose ndoni vepër tjetër. Ama me e pranu në start, në fejes, këto kushte se nuk mbulu në kor, nuk fal në kor, nuk agjeroj kor për shambë, këto zdo të me pranu. Burri nuk dohet me e pranu, po diskutuen që gruja me heqë dorë prej tyne si kushte, e pastaj pas martesës i vjen rani ndoshta Allahu ja lecën udhëzimin, udhëzohet në namaz, udhëzohet në agjërim, udhëzohet në mbulesë, udhëzohet në shumë gjëra të tjera. Këto pra ishin disa prej pyetjeve që u munduam të sjellim para jush dhe të ndajmë së bashku me ju, e lutem Allahun e lartësuar që t'jetë ai i kënaqur prej punës tonë dhe të kemi përfituar prej asaj që e dëgjuam.